spitale, fushë, por edhe raketa. Shtetet e Bashkuara dhe aleatët perëndimor bën gjithçka që mundën për të shmangur këtë skenar dhe duke ndjekur rrugën diplomatike me Rusinë. Ne kemi paralajmëruar prej javësh se kjo do ndodhte. Dhe tani i gjithë skenari po shfaqet para syve tanë. Ne kemi parë prej javësh rritje të agresivitetit në Donbas, një rajon i kontrolluar nga separatistët prorus. Ne pam teatrin politik që po luaj në Moskë për të gjetur një pretekst për pushtimin e Ukrainës. Dëgjuam madje se ishte Ukraina ajo që po përgatitej të sulmonte Rusinë, apo se Ukraina po kryente një gjenocid. Arsye që u shfaqe në media pa asnjë provë. Pam po ashtu që Putin njohu si Republika të Pavarura 2 rajonet separatiste në lindje të Ukrainës. Ndërkohë që ne po përgatiteshim për të qëndruar në krah të Ukrainës, Putin përgatiti sulmin ushtarak ndaj saj. Fillimisht erdhën sulmet ushtarake të ndjekura nga tanket, të cilat hyn nga 3 pika të ndryshme. Më pas erdhën sulmet kibernetike ndaj të gjitha faqeve qeveritare ukrainase. Putin është agresori. Putin është ai që zgjodhi këtë luftë. Dhe tani ai dhe vendi i tij do të përballen me pasojat. Sot unë po njoftoj një pako të re agresive sanksionesh. Këto sanksione do të kenë pasoja të rënda mbi ekonominë ruse dhe hynë në fuqi në mënyrë të menjëhershme. Ne duam që këto sanksione të kenë pasoja afatgjata në ekonominë ruse, por duam njëkohësisht që të kenë pasoja sa më të shkurtra ndaj aleatëve tanë në Europë, por edhe në ekonominë amerikane. 75 vende anëtare të Kombeve të Bashkuara, përfshirë aleatët tanë mbar botën, kanë dalë kundër këtij agresioni rus ndaj Ukrainës. Unë fola me liderët e G7-s këtë mëngjes dhe ne jemi në unitet të plot për masat ndaj Ukrainës, ndaj Rusisë. We're going to stunt the ability to finance and grow the Russian military. We're going to impose... Ne do të dënojmë Rusinë për aksionet e saj dhe do të minimizojmë përpjekjet e Rusisë për agresionin ushtarak në vendet e tjera. Putin arriti sot në fakt pikën e tij më të ulët në historinë e tij politike. 15%. In today's actions, we've now sanctioned Russian banks that together hold around... Me pakon e re të sanksioneve ekonomike ne duam të cënojmë bankat kryesore ruse dhe institucionet kryesore financiare ruse. Ne duam që bankat ruse të mos kenë më qasje në sistemin financiar amerikan dhe po ashtu po ngrimë aksionet e 4 bankave të mëdha ruse. Këto sanksione përfshin bankën VTB, e cila është banka e dytë më e madhe në Rusi. Të gjitha asetet e saj në Shtetet e Bashkuara do të ngrihen. Po ashtu po vendosim sanksione ndaj elitave politike ruse, por edhe familjeve dhe njerëzve të tyre të afërt. Ne do të sulmojmë këta miliarderë të korruptuar. Po ashtu ne do të vendosim sanksione të egre ekonomike edhe ndaj bizneseve më të mëdha ruse. Sanksione që janë vënë në koordinim të plot me aleatët tanë evropian. For strategic sectors of its economy,
and degrade its industrial capacity for years to come. Ne do të dëmtojmë në fakt të gjitha kapacitetet ushtarake dhe industriale të Rusisë, jo vetëm për momenti që flasim, por për të gjitha dekadat në vijim. Rusia do ta ketë të vështirë të modernizojë ushtrinë e saj, por edhe programin e saj hapësinor për shkak të këtyre sanksioneve. Këto sanksione do t'jenë një goditje e rëndë për ambicet e Putinit për dekadat në vijim. Ne pashtu jemi të vendosur për të mbrojtur aleatët e NATO-s. Nesër, NATO do të mblidhet në një summit dhe ne do të jemi atë, krah tyre dhe krah aleatëve tanë europian. Although we provided over $650 million in defensive assistance to Ukraine just this year, last year. Edhe pse ne kemi ofruar ndihmë të jashtëzakonshme ushtarake për ushtrinë ukrainase, unë dua të theksoj edhe një herë se forcat ruse nuk do të angazhohen për të luftuar forcat ruse në Ukrainë. Pra, ushtria amerikane nuk do të hyjë në Ukrainë për të luftuar agresionin rus, por megjithatë ne do të mbrojmë deri në fund aleatët e NATO-s dhe kufijt lindor të NATO-s, të cilët janë në këtë moment më të rrezikuarit. Në këtë moment NATO është më i bashkuar dhe më i vendosur se kurrë. Nuk ka asnjë dyshim se Shtetet e Bashkuara dhe aleatët e NATO-s do të respektojnë nenin 5 të aleancës. Një sulm ndaj një vendi antar të NATO-s është një sulm ndaj të gjithë aleancës. Si pjesë e përfshirjes tonë në NATO, ne po ashtu duam të sanksionojmë Bielorusinë, e cila ka qenë një partner kyç i Rusisë në këtë agresion ndaj Ukrainës. Ne duam të shtojmë po ashtu praninë ushtarake në Poloni dhe Rumani. Rest of NATO, adding their own forces and capabilities to ensure collective defense. And today, within hours of Russia's unleashing its assault, NATO came together and authorized and activated an activation of response plans. Sot, në dritën e agresionit rus ndaj Ukrainës, NATO u bashkua sikur më parë për të gjetur një përgjigje të përbashkët ndaj këtij kërcënimi për sigurinë në Europë. Ne kemi një plan përgjigje ndaj këtij agresioni dhe kemi vendosur të shtojmë po ashtu kapacitetet tona në Gjermani dhe në Europën juglindore. I've also spoken with Defense Secretary Austin and Chairman of the Joint Chiefs General Milley about preparations for additional moves should they become necessary to protect our NATO allies and support them. Unë dhe sekretari amerikan i mbrojtjes ram dakord të mbrojmë çdo centimetër të aleatëve tanë të NATO-s kundrejt këtij agresioni. Po ashtu ne duam të mbrojmë familjet amerikane si dhe bizneset amerikane nga rritja e çmimit të gazit, i cili është i pritshëm në dritën e kësaj krize të rëndë. In our sanctions package, we specifically designed to allow energy payments to continue. Në këtë paket sanksionesh, ne në fakt kemi bërë të mundur që gazi rus dhe eksportet e gazit të përfshihen sa më pak të jetë mundur në mënyrë që familjet amerikane të mos preken nga kjo krizë e rëndë. And the United States will release additional barrels of oil as conditions warrant. I know this is hard. SHBA po përgatitet po ashtu të furnizojë aleatët e saj e europian me gaz të lëngshëm ashtu siç kishte premtuar. Dua të dini që kjo situatë është kritike për mua. Por ky agresion nuk mund të injorohet. Ne duhet të përgjigjemi Putinit, i cili po mban në fakt rolin e një bullizuesi. Ne në fakt luftojmë për lirinë dhe për të drejtat që ne mbrojmë. Ne jemi të gatshëm për të përgatitur
Ne kemi qenë në fakt duke bashkëpunuar prej muajsh me aleatët evropian për të përballuar sulmet kibernetike ruse, por edhe për të kundërpërgjigjur kibernetikisht ndaj këtij agresioni. Ne pashtu duam të ndihmojmë Ukrainën me ndihmë humanitare për ta ndihmuar në tejkalimin e kësaj sfide të rëndë. Historia na ka treguar vazhdimisht se pushtimi i territoreve të huaja çon vetëm në rënim dhe shkatërrim. But the Ukrainian people have known 30 years of independence. And they've repeatedly shown that they will not tolerate anyone who tries to take their country back. Njerëzit në Ukrainë kanë jetuar 30 vite në pavarësi dhe kanë treguar se nuk do të lejojnë askënd të rrëmbejë këtë liri. Putin ka sulmuar në fakt të gjitha principet që mbajnë paqen globale, duke tundur themelet e kësaj paqeje. Kjo ofensivë ushtarake e Putinit nuk ishte kurrë në fakt për shqetësimet që Rusia mund të ketë mbi sigurinë në Europë, por ishte për të aneksuar fshinjët e Rusisë, për të ndryshuar kufijt me forcë dhe për të zgjedhur një luftë pas një arsyetim. But it is a vision that the United States and freedom-loving nations everywhere will oppose with every tool of our considerable power. Rusia nuk mund të ndryshojë me forcë kufijt e vendeve fshinje. Unë jam e sigurt që SHBA, Ukraina, por edhe aleatët tanë perëndimor do të dalin më të fortë se kurrë nga kjo krizë. Ne do të sigurohemi për këtë. Any nation that countenances Russia's naked aggression against Ukraine will be stained by association. When the history of this era is written, Putin's choice to make a totally unjustifiable war on Kur Ukraine. të shkruhet historia në të ardhmen, zgjedhja e Putinit për të sulmuar fshinjen e tij pas një arsyetim, pas një provokim, duke shkelur me këmbë të gjitha të drejtat e njerëzit, por edhe të drejtat e një vendi për të zgjedhur rrugën e tij për të ardhmen e tij, do të mbahen mend nga brezat e ardhshëm. They endure in the contest between democracy and autocracy, between sovereignty and subjugation. Make no mistake, freedom will prevail. Mos bëni asnjë gabim. Liria e gjithnjë do fitojë. Mr. President, Associated Press, Zeke. With President Putin at this point, and what interactions have you had with the Russian government? I heard the first part. Do I have any plans to speak with Putin at this point, and what? What communications have you had with the Kremlin as far as... A kam patur komunikime me presidentin rus Vladimir Putin? It's a large conflict already. The way we're going to ensure it's not going to aspire to a larger conflict is... Ky është një konflikt i madh ushtarak dhe ne duam të sigurohemi që ky konflikt të përmbahet dhe mos të kthehet në një konflikt që mund të përfshijë aleatët tanë europian apo vendet e NATO-s. Në fakt, unë nuk kam asnjë plan për të folur me presidentin Vladimir Putin. Wall Street Journal, Tarina. Mr. President, you didn't mention SWIFT in your sanctions that you announced. Is there a reason why the U.S. Isn't doing that? Is there a disagreement among allies regarding SWIFT and whether Russia should be allowed to be a part of it? The sanctions that we have proposed on all their banks have... Sanksionet që ne kemi propozuar ndaj bankave më të mëdha ruse do kenë pasojë të jashtëzakonshme mbi ekonominë ruse se sa sistemi financiar I pagesave SWIFT. Padyshim vende si Britania dhe disa aleatë europian kanë vendosur ta përjashtojnë Rusinë nga ky sistem financiar, por SHBA po ndjek një rrugë tjetër. Do you see him trying to go beyond Ukraine
And a second question I'll just give to you now. This statement that he gave last night, the threat that he gave, the West will face consequences greater than any you have faced in history. Is he threatening a nuclear strike? I have no idea. Unë nuk di të them nëse Putin po na kërcënon me një luftë nukleare. No one expected the sanctions to prevent anything from happening. Askush nuk priste në fakt që këto sanksione që ne kemi vendosur të parandalonin sulmin rus ndaj Ukrainës. What he's brought on them. Ne dinim se çfarë do ndodhte, ashtu siç edhe Putin e dinte se çfarë priste nëse ndërmerrte këtë pushtim. He's going to test the resolve of the West to see if we stay together, and we will. Putin po mundohej të testonte reagimin ton për të parë nëse perëndimi do të qëndronte i bashkuar, dhe ne do të qëndrojmë të bashkuar. Two topics, just really quick. First, markets are down and gas prices are up. I know you always stress the difference between Wall Street and Main Street, but everybody seems to be in for some economic pain. How economically painful is it going to get for people in this country? And I do have one more question. First of all, there's no doubt that when a major nuclear power Nuk ka asnjë dyshim se kur një fuqi ushtarake bërthamore sulmon dhe pushton një vend fshinj, bota do të reagojë. Nuk ka asnjë dyshim për këtë. Number two, the notion that this is going to last for a long time is highly unlikely as long as we continue. Ne nuk presim që kjo situatë, kjo agresion të zgjas për një kohë të gjatë, të paktën jo pas hyrjes në fuqi të këtyre sanksioneve. Did you underestimate Putin, and would you still describe him the way that you did in the summer as a worthy adversary? A në vlerësova Putin? I made it clear as an adversary, and I said he was worthy. I didn't underestimate him. Nuk e kam në vlerësuar Nuk e kam në vlerësuar presidentin rus, përkundrazi kur e kam takuar për herë të parë si president në verë, kam thënë që ai do ishte një këshilltar i vlefshëm. Ajo që Putin po kërkon në këtë momente është një përpjekje për të rikthyer Bashkimin Sovjetik. Unë mendoj se gjithçka rrotullohet rreth këtij nocioni, një përpjekje për rikthimin e Bashkimit Sovjetik. You're confident that these devastating sanctions are going to be as devastating as Russian missiles and bullets and tanks? Yes, Russian bullets, missiles and tanks in Ukraine. Yes, I am. Unë jam i bindur se këto sanksione do jenë paq efektive sa tanket, plumbat dhe raketat ruse në Ukrainë. I didn't say sanctions couldn't stop him. You've been talking about the threat of these sanctions for several weeks now. Yes, but the threat of the sanctions and imposing the sanctions and seeing the effect of the sanctions are two different things. Unë nuk prisja në fakt që sanksionet të ndalonin planin e Rusisë për pushtimin e Ukrainës. And what will that do? How will that change his mindset here, given he's Because it attacking will so Ukraine as we weaken his speak? country that he'll have to make a very, very difficult choices of whether to continue. Putin në fakt është kaq i dobët në Rusi sa do të duhet të bëjë një zgjedhje të vështirë, rënimin ekonomik të Rusisë apo ndalimin e këtij agresioni ndaj Ukrainës. It's not a bluff, it's on the table. Sanctioning President Putin? Yes. Why not sanction him today, sir? Vendosja e sanksioneve personale ndaj Putinit nuk është në fakt një bluff i SHBA-s, është padyshim një opsion që ne kemi vendosur në tryezë. But given the full-scale invasion, given that you're not pursuing disconnecting Russia from what's called SWIFT, the international banking system, or other sanctions at your disposal, respectfully, sir, what more are you waiting for? Specifically, with the sanctions we've imposed exceed SWIFT. The sanctions we imposed Sanksionet që ne kemi vendosur në fakt e tejkalojnë dëmin financiar që mund të ketë shkoputja e Rusisë nga sistemi financiar SWIFT. in another month or so to see if they're working. Yes. Can I ask you about Zelensky? Sir, you spoke to Vladimir Zelensky yesterday, sir. What's the risk that we are watching the beginning of another Cold War, and is there now a complete rupture in U.S. and Russian relations? There is a complete rupture right now in U.S.-Russian relations.
Në fakt kemi një shkëputje totale të marrëdhënieve midis SHBA-s dhe Rusisë. Padyshim është një atmosferë që të na kujton luftën e ftohtë. Padyshim kjo do të jetë një ditë e ftohtë për Rusinë. Ne po shohim që nuk ka shumë lider apo vende që po i dalin në mbrojtje dhe jemi të lumtur për këtë. I'm not prepared to comment on that at the moment. Wait, no. Yeah. No. He's had his hand up a long time. Thank you, Mr. President. How concerned are you that Putin wants to go beyond Ukraine into other countries and the U.S. will have to get involved if he moves into NATO countries? Well, if he did move into NATO countries, he would. Nëse Putin do të ndërhynte në vendet fshinje të NATO-s në Ukrainë Lindore, padyshim SHBA do të përfshihej. Por nëse ne nuk marrim masa tani me këto sanksione të rënda ekonomike, padyshim që Rusia mund të përfshihet edhe në vendet e NATO-s. Mr. President. I'm sorry, I can't hear you. Sir, India, which is a major defense partner of the United States, is India fully with you on the issue of Ukraine and Russia? Does the Defense Department of the United States? Sir, India is one of your major defense partners. Is India fully in sync with the United States on Russia? We're in consultation with India today. We haven't. Ne kemi patur në fakt biseda dhe konsultime me Indinë sot. Thank you. Dhe do të vazhdojmë bisedimet dhe